A dhe gjithmonë ndoshta nga ajo që kam lexuar ose kam dëgjuar, po më pëlqen si shprehje që vesi del 40 ditë pas shpirtit, po kur vdes njeriu. Ëh? Edhe në shqiptarët kemi një ves. Unë u ja transmetoj sallës dhe telespektatorit, po dhe ty, Ami. Po, patjetër pa, të dëgjoj. Mund të jesh një ditë. Mund të jesh mbas edhe pa punë, mund të jesh edhe pa drita dhe pa ujë. S'ka gjë. Vetëm pa lajme mos rri. Lajme, lajme, lajme. Ti informohesh, nuk ka shqiptari vetëm lajme, pa lajme mos e lë. Atëherë goni, le ta kënaqim të vesin ton të përbashkët, duke ndjekur një speciale tek Porto News. Andeni. Mirë mbrëma të gjithve. Sonte në specialen ton, si që keni ndjekur dhe në ditët në vazhdim, dhe për vite me radhë do të trajtojmë një temë të djegur dhe të ridjegur, atë të historisë së kombit ton. Dhe të hapje se një shpije një shkolle jo publike brenda këtu në vendin ton. Dhe për këtë unë sonte kam tëftuar zotin Vangjeli Bilano nga komuniteti shqiptari Himarës dhe përfaqësuesi të drejtave të majoritetit grek këtu te ne. Zoti Vangjeli. Mirëmbrëma zoti Bilano, si kaluat? Kalisfera. Si duash ti. Ndërsa në kraun tjetër kam tëftuar zotin Samit Boboshtica, përfaqësuesi minoritetit shqiptar në Greqi, si dhe kryetari lidhjes së boboshticianëve të inatosur. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma zoti Samit, si jeni? Ju ftoj të zini vend dhe ju. Ja pra ku jemi këtu në studion time ekskluzivisht vetëm për sonte, edhe një herë ju uroj mirëmbrëma. Kalispere. Ashtu e veti, zoti Bilano. Deks. E deks. Tani, ti, mirëmbrëma dhe ti, zoti Samit. Ja, po, ka be, tani. Samit, o, Amit, po, shti, co e kam. Edhe atë ma ishpe ande se do të ame dhe me. Puh, maskara. Një sekund, qëtëson. Qëtësoni. Hamut e këti, hamut, bëlere. Qëtësi, ju lutem, zotrinjë. Me që sonde parashikoj skena mjaft të nxehta, debati, unë i ftoj të dyja skuadrat që të ngrihen në këmbë dhe të këndojnë himnet për kace. Mund të filloj me ju, zoti Samit. Par mama bena, par mama bena, trapo një kura të ceska. Zoti Samit, stop orkestra, stop orkestra. Zoti Samit, Emo. Po nuk është kjo himni jonë, mërë. Ua, pse ma undrua prap himni pas top festi to? Temën e semës, mos më thuaj kje ka kompozuar stinja, e se do ben njerën këtu. Jo, për poni të shi. Po kjo nuk është kjo himni jonë, po të themo. Po kush është himni më ta këndojme? Po kjo dihun kush është himni jonë, di që nuk është kjo, ja, leri pas taj ti shqiptar bashke, bendi shqiptar bashke, po sa të gjeni ju himni, të këndoju këtë timi. Si doni? Dakord, vazhdo të të një, hajtë. Agapo, agapo, mja piqirika, ine tre, ine trela, ine glika. Po ti turk jeti që nuk ulesh. O tame në seme, sa i natë më vjeno. Sa të gjoj muzika greke më vjen të këtësej në grekish. Tu tame në seme. Eshtë dhe geni më vlaj, eshtë geni. Eshtë i stikti sa teme shë Helene. Dhe gjo mua. Kujtë Helene më asaj kuqë kësë trojes që bëri do luft të rëgjit dhe atroj gjithë dënjano. Jo këshu. Jo këshu të lutem shumë. Se para kalo? Do, një sekund ashi. Se ju zoti Bilano këshu e keni për ju tak vër një tull, fapshtu një murë, erdi ku firë këtë rajon. Vetëm kaqo, biloze, vetëm kaqo. Por ne kur idhim talianet të dete, këta fap në ashtu një qamërin nga veriju. Mos ta kesh me kapur në kohë, dhe në kish vajtur qamëria në duga gjinë, o për kokë të mantës. Po të ishte vjenë turp që japë deklaratat të tila, more vëllaj. E, për shë japë ti deklaratat të tila? Ne po ju japim kultura, po ju japim marti, po ju japim gjitha. Bole më gjera, bole më gjera. Ato të tjera të baj për vete ti, se dhe ne të kemi dhe në gjera të tjera. Qa kjo dhendi? Ja, atë të kemi dhe në pavarsine, ekonomin po o mbajme, po u lajme, po u shplajme. Ju me vërej. Edhe të vdekurit nga kosina po u a japim. Zdoni me në semës, edhe fëmitë nga ne i donjo. Po këta, more, bira zire, e? Po pse je malaka, mor malaka? Pse je malaka? Qdo me fëmijet me pedhjata atje kje i gatron? Ne, se në regull, këtës të thejme, se për fëmina përdojni që tu përmirsoj më racën për atë punë. Po këta s'te paguajnë, brej, zoti Morava. S'me thua, mirë. S'te paguajnë, po të thejme. Nuk paguajnë, zoti Bilano. Kus të paguajnë, mor malaka? Ka gabimaj. Po ne s'te paguajnë, mor malaka? Po të edhe është ti në Elada, mor malaka, që kanë atë... Po
bre malaka bre kolo. Ashtu ashtu bre ashtu bre. Mori Lugrani. Mori Lugrani. Turku, Turku. Ohi Turku, taksi. Ohi Turku. Taksi. Ulu. Ohi Turku. Një sekond tash. Një sekond, zotrim malaka. Ktu jemi mbledhur për tjetër gjë. Ktu jemi mbledhur që të diskutojmë për punën e hapjes asaj shkollës në shkollës greke në boboshticën e zotit Samit. Ëmëlerosh, të rregulloj. Edhe se çka mbështypen që ajo ka dhe një emër shumë kështu, shkollës Omiros. Po, që në shqip do të thotë peng. Tash të të kthejmë ty un. Po ça pengun e sa të më kemë ne? Pengun e sa të më stënë kam. Me shau nga mamka. Do ta mbys tani. E ke shumë gabim, qetësoni. E ke shumë gabim. Se ajo është Omer i jon poeti madh grek, s'ka lidhje me pengu që thoni ju, more, kirje. Kush Omer është kjo? Omer i aji, Omer i madh që ka shkruajtur kalën e Trojes. E që pastaj e se pas ka shkruajtur atë ruskën e Trojes, pas ta që kalën më thua, ma? Ajo ishte pele që zdinë të shkishte në barkë. Po kjo, ore, atë historinë e ti. Një sekund, zoti Bilano, të lutem shumë, përmbaju historisë. Unë i përmbajem historisë. Po që histori keni shkruajtur ju, more, kirje Morava, e? Ne kemi shkruajt me gjaku. Ju me qa e shkruajtur, ki shovinisti shkipetari ke me be mua gjithë. Ja me falë njërë se ne s'kemi fare nevoj ta shkruajmë historinë se e mbaj mënd për mënç. E ja, o themi edhe dasnoreve që kemi në Selanike. More veç apo jo? Ashtu, e? Ashtu, kështu, po na fja një rend, ka që thomë? Një sekund, ti zoti Bilano, se në tekset shkollore që u jepen fëmive tanë të kjo shkolla Omirosit, Kokqerosit, që është aji? Ne. Aty thuhet që fëmijët tanë shqiptar janë pasardhës të pushtuesve shqiptar në tokat greke. E bëjmë, në boboshticë. E po që tjetër të themi, po lika la bëjmë, po lika la. Ne u themi të thonë Galimera, të thonë Galispera, të kërçene këndoj Zhebekiko, qa tjetër, që ku ka me bugur që të me shosh në shkollë shqiptare shkipe si gjua huaj më file. Qa kërçeshe, qa kërçeje? Zhebekiko kërçeshe. E po shdo t'i japë një progonisht e balit të një këtia une. Këtë të timë, se ma hoqë e kukolikëm. Se parakalo, se parakalo. Kire Morava, progonisht e bali eshe diplomatiki incidentiki. Mi, ja këtuja. Jo, të ludhem shumë. Të rrim pa këtu. Êshtë mbyllur një shkollë në bi 100 vjeqare në fshatin tuaj. Apo jo, zërë sami. Ashtu, dhe shapur kjo shkolla këte, kjo shkolla këtyre greke. Po që mi thua ti të? Ku që ka fajnë për këtë, zoti Sami? Ku që ka fajnë, po i që asë unë asë ti, asë a i se ka fajnë. Fajnë e kasa Liberisha, që nuk i futi lule në plumbit mu në koqet e balit atje që t'ja këtë. Shiko, kirje, po me fje në rëndë shume, që brenda një fjallie me shave peseri. Me dhe plumbi, koqja, bali, saliu e gjerat e tjera me dhe. Pse? Kërkoj ambasadja ime të viktu tani. Mo ki me rakë se vjen bushi për tre ditë ta dhe regulon aji. Mo shukatro me bushi, s'ke pu me bushi ti. Pasaj ajdi në boboshticët të me apë shkolla. A, një sekund, një sekund. Po se bene... O, zotin Miti, këtu nuk të lejoj të ashtë. Nuk të lejoj këtu të afyë shu zotin Bilano. Nuk ka nevoj të vi dirin boboshticë kë. Ky është njëri respektuar, inderuar. Ky në shdo të cepë Shqipërisë që shkoj mutë kam për ta bërë. Apo jo, zotin Bilano? Dakort, ja. Po pse mo, file? Pse mo, që kam bërë unë? Po mo fedoni shumë rende, ka këtu. Të lutem shumë se unë kërkoj ambasadjen time të me vi këtu në qofë se ju më shani vazhdimisht. Të thashe, bre Birozin, do vi bushi për tre dit, e të regulon a i ty pas tani. Një sekund, mos dilin nga tema, ju lutem shumë, tash jemi të shkollat, miti të shkollat, të lutem shumë tani. Duhet të flasim për shkollat, apo jo? Po, të flasim për shkollat. Po ku ka shkolla ki po të flasim, ki e shan alfabeti? U me mashtë të ligat, mua me thua, po ne në boboshtice kemi patur shkollën që mbyllot ju 100 vjetore, e apë me papa Kristo në Govanine, me Themisto Kriu në Gjone, me Petroninin e Luarat, po tërë djemë të sokakut, edhe ti vjene me mbylltime në apë të ende në maskara. Po që më ne morëm leja nga ministria juaj, më file? Po jo për nga lopata jonë, të shi, që Një sekund, të shi, këta ti, zoti Miti, këta janë një shoqëri e hapur, këta janë mësuar të hapen. Vetë zoti Bilano është hapur shumë kote fundit, apo e zoti Bilano? E veve, se jemi shoqëri e hapur, nda ju thomi ke, në alini marë t'ju bëjmë njerës, mo file. Në alini t'ju bëjmë njerës, t'ju me shojmë kultura, arti, të gjitha, për modrën dojnë të vogël Shqipëria, mo vla. Të vogël në betë ju, ose t'ishte për ne, të kishte dalë qameria në Korinth ty, ore. Shtemo? Jo, të lutem, Samit, këto janë, nuk duhet thuash,
Shqipëria nuk është e vërtetë që shkon deri në Korint, apo? Bravo, Shkire Borame, fëkarisht apo li? Sa Shqipëria, ja, ma krasoti mos, si Shqipëria. Na, gjakish, na, një vrim, mos të thëmë. Ashtë, ja, këshu, Shqipëria nuk është kaqe madhe, Shqipëria është dhe me madhe, dhe në Athin shkon Shqipëria. A me të lumte, a me të lumte. E ke gabimi. Dhe gjo, bira, dhe. E ke gabimi, ti vëllaj. Dhe gjo, se dhe greket nuk ja kaqe të këshin sa kyar. Ja, ne dhe me të kshinjoj temën e seme, sare, për kokët e mamë. Po pëshe, mama Laka, që bëm ne që ju marëm, ju bëm njërës, mama Laka, mua me tregojnë ti... Po pëshe, më qishim ne majmune rishime. Shikoj që ta ki, nuk kam lafe, mbasit të mbaroja misioni, ju pret dhe ki goruaj... Një sekund, se emisioni e vendosë unë se kur në bjude. E, po shtë të thomu? Ky, ti, zoti Bilano, je grek, apo jo, që mund në thuash për vizat, du më të ndërë? Po Grek është kjo, na të këtë cefshin, e! Të kanë hequr vizën, zoti Bilano? E, më kanë hequr vizën, taksi, more, ka vatë një adjetër, sot, nese, po do ma jabish, do bej. Po si ka mundësi, zoti Bilano, ju i bi tjeni stërnipi Agamemnonit? Jam. I Odisejës madhë? Po jam, i vetë Akilit? Jam. E dhe i Arqidhit, je. Po me shaj rënde, ka që të thomun? Ore, pritë se kjo se shgjefare, pritë, he, vazhdo ti. Ja, këte që po me shari do marrë në kini tokar, a malishe, a tregoj u pasaj, që ta ani shkata pasaj, malaga. Kështë ta shkata, ma? Të bej shkupa atje në Athina, t'ju shjelit gjithve këtu ta ani shkata pasaj. Po le ta amën e pasaj, po ti që do ta ashtë tani, o ku do mbytesh? Një sekundë, miti, që të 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 Ore, jo këtë vërë vejtë, po dhe Putini Kosova të betë Republika, bërë anëzërë. Baroja i ma betë, ore. Ka kimo? Ua, një sekundë, një sekundë. Ore, ti miti. Po që Kosova, miti? Kosova Republika për të bërë, ne imi të shkollat, mu miti. Ela, dhe. Po ne ma dhe bërë anëzërë, e të shkollat dhe të Kosova, për të teras në duham të një. Ela, dhe. Po që të bashkojemi me Kosovën? Pas taj kunët e sataj me do fut Në të sateme shti me të futem, sateme të në të futem. O, një sekund, një sekund, një sekund. Në të sateme shti me të futu, sa të duash ti? O, e zëtërin, se ma të quat emisionet të sëmës, po më ti duroni të ampyllë fare. Po, në të sateme se shkjo emisionet dhe ti. Stop, një sekund, që ke për thënë ampyllet i zoti Pilano? Ska ma shkja ju pret avokatim dhe dera atje të skjerojnë. Avokat, e ti që ke për thënë në mbyllje? Unë s'ka për të mbyllur këtu, are, do të mbyllë atje për jashtë, se do të ashtu kam një mojë. Jo, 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 një sekund se për jashtë do të përcijëm vedum të. Na futi frika, të ashtu të shumit. Na futi frika. Jo, jo, do të mbyllim këtu. Jo, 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 jo,